Ne nuk kemi një kryeministër, ne kemi një servil politik të turpshëm, i cili para 2 muajsh fliste me terma për çmues për Europën, që nuk dua ti përmendën këtë tavolinë të nderuar, dhe sot i servilose Angela Merkelit në mënyrë më të turpshme të mundshme. E kupton, ndërkohë që deri para 2 vitesh fliste ndryshe me Merkelin. Pra çdo gjë ky njeriu që ne e quajmë dhe kryeministër, që as mësues vizatimi nuk meriton të jetë, është përfaqësuesi, përfaqësimi jon në arenën ndërkombëtare. Dhe kjo nuk është turpi ti personal, kjo është turpi jon si komb, por kjo është një çështje që ne fatkeqësisht kemi vendosur me ose pa votë me vullnetin ton. Ajo që ndodhi me gazetarët është ajo që zoti Rama bë gjithmonë, fasadën dhe kur brendin dhe kur përmbajtjen konkrete. Gazetarët shqiptarë dhe ata që kishin ardhur ishin porositur me pyetjet që i duheshin Edi Ramës për t'i dhënë përgjigje Edi Ramës dhe aty ku s'kishte porosi për pyetjen futej krejt si xhol në përgjigje në mënyrë krejt panatyrshme dhe ishte thjesht pra sot pam servilin që ai është.